Dita Kombëtare e Trashëgimisë Kulturore ka mbledhur sot në Sallën e Arteve Figurative në Vlorë njerëz të artit dhe kulturës, si dhe të rinj të apasionuar pas trashëgimisë, të cilët u bënë pjesë e një udhëtimi mes artit, historisë dhe traditës shqiptare. Në Sallën e Arteve Figurative u çel ekspozita me piktura dhe veshje popullore, u prezantuan thesare letrare ndër shekuj, si dhe u sollën në vëmendje monumentet dhe trashëgimia natyrore e vendit. Pjesë e programit dhe recitime poetike dhe interpretime folklorike që mbajtën gjallë shpirtin kombëtar. I pranishëm në aktivitet dhe kryetari i komanduar i Bashkisë së Vlorës, Elis Halili. Drejtorja e Qendrës Kulturore, Anxhela Kapllani ka çelur siparin e aktivitetit. Sot mirëseardhje në këtë ditë të shënuar 29 shtatori, Ditën Kombëtare të Trashëgimisë Kulturore. Kjo është ditë që na fton të kthejmë vështrimet tek rrënjët tona, tek thesaret shpirtërore, materiale që na kanë lënë të parët tanë dhe na përkufizojnë ne si komb. Vlora, qyteti ynë, është një gur i çmuar në këtë mozaik i trashëgimisë shqiptare. Ajo mbart histori të lashta dhe moderne, rrënojat ilire mesjetare, shpalljen e pavarësisë në 1912-ën, këngët polifonike që tashmë janë pasuri botërore, si dhe artizanët e tradita që japin ngjyra të veçanta jetës sonë të përditshme. Çdo gur, çdo këngë, çdo kujtim i këtij qyteti është një kapitull i gjatë i identitetit tonë. Trashëgimia kulturore është kujtesë dhe frymëzim, po dhe detyrim për të gjithë ne, që ta mbrojmë dhe ta përcjellim me krenari brez pas brezi. Për përgjegjësin e muzeve të Bashkisë Vlorë, Skënder Spahiu, kjo ditë është një moment që forcon lidhjen e qytetarëve me rrënjët e tyre. Që nga viti 2003, data 29 shtator është caktuar Dita Kombëtare e Trashëgimisë Kulturore, në kuadër të atyre njerëzve që me përkushtimin dhe dëshirën e tyre kanë mbrojtur elemente arkeologjisë, elemente të tjerë të objekteve të kultit që kanë qenë në Shqipëri dhe kjo është një ditë në të cilën ne transmetojmë brezave elemente të trashëgimisë sonë kulturore. Sot është organizuar ky aktivitet në Galerinë e Arteve të qytetit të Vlorës, një ekspozitë retrospektive me veshje popullore të qytetit të Vlorës, disa fotografi dhe piktura të tyre. Kemi ekspozuar veshje karakteristike, gjithashtu është një pjesë e panairit të librit të bibliotekës së qytetit, si dhe artet pamore me piktura që gjenden në fondin e Galerisë së Arteve. Këto janë elemente të rëndësishëm të trashëgimisë kulturore të Vlorës që i shërbejnë zhvillimit të turizmit, i shërbejnë zhvillimit të kulturës, por dhe transmetimin ndër breza të këtyre elementeve të etnokulturës shqiptare të Vlorës dhe më gjerë. Takimi kulturor theksoi rëndësinë e ruajtjes dhe promovimit të trashëgimisë kulturore, ndërsa u përcoll mesazhi se trashëgimia kulturore është një pasuri që duhet ruajtur dhe përcjellë brez pas brezi, si një urë lidhëse mes së shkuarës dhe të ardhmes.